Ju përshëndes të gjithve dhe mirë se vini në Tirana Live. Me urdhër të prokurorisë Gjirokastrës, mëngjesin e të dielës janë ndaluar dy zyrtarë të doganës së KKV-s për shkak se dyshohen për korrupsion dhe abuzime të tyre. Ka qenë një hetim i krimit ekonomik në bashkëpunim me prokurorinë e Gjirokastrës, nga ku ka rezultuar se doganieri dhe policit doganës që ndaluan kundrejt shumave të parave kanë lejuar të kalojnë pa u kontrolluar disa kamion me mallra të dyshuara kontraband. Në kërkim, si pas të dhënave paraprake, është pallur edhe një zyrtar tjetër i doganës së KKV-s, pasi ka dyshime se është i përfshirë në skemën korruptive me procedurat e paregullta të zhdoganimit, duke përfituar shuma parash. Ndërko Agencia e Mbikëqyrjes Policore në kuadrë të planit të masave për monitorimin gjatë festave të fund vitit, ka nisur një monitorim ditët e fundit të pikave të kalimit kufitar në të gjithë vendin. Policia gjyqësore e AMP-ja në bashkëpunim me sektorin kundërkrimit ekonomik dhe financiar Gjirokastër në zbatim të urdhrit të prokurorisë kanë arrestuar në flagrancë si të dyshuar për kryerjen e veprës penale kontraband nga punonjës që lidhen me veprimtari doganore shtetasin i cili ka detyrë si doganier me detyrë përgjegjës, turni në degën doganore KKV. Gjithashtu, doganier fizik në degën doganore KKV është një tjetër shtetas i arrestuar. Dhe gjithashtu, është bërë shpallja në kërkim të shtetasit me detyrë doganier i parkimit, si dhe tre punonjësve të antikontrabandës me shërbim në afërsit të pikës së kalimit kufitar KKV. Dhe gjithashtu, arrestuar në flagrancë si të dyshuar për kryerjen e veprës penale, kontraband me mallra të tjera, i shtetasve drejtues të automjeteve dhe posedues të mallrave të importuara. Deri tani janë ndaluar 6 shtetas të moshave përkasisht 40, 48 vjeç, 50 dhe 39 vjeç. Ata janë gjithashtu është proceduar në gjendje të lirë një tjetër shtetas, ndërsa në cilësinë e provës materiale janë sekuestruar disa dhjetra ton mallra të pa deklaruara, aparat telefonik, celular dhe gjithashtu vlera monetare. Vijon kryerja e veprimeve hetimore procedurale për inventarizimin e mallrave të sekuestruara, kqyrjen e aparateve telefonik, celular, pamjet filmike të regjistruara nga kamerat e instaluara në këtë pikë doganore me qëllim identifikimin e personave të tjerë të përfshirë në këtë veprimtari, duke u fokusuar tek punonjësit e policisë kufitare dhe përcaktimin e rolit për secilin prej tyre. Materialet i kanë kaluar përndjekje të mëtejshme prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë të juridiksionit të përgjithshëm Gjirokastër për veprën penale kontraband nga punonjës që lidhen me veprimtari doganore dhe të kontrabandës me mallra të tjera. Ndërsa ish shefi komisariatit të Kurbinit, Dritan Metaj, ka bërë rekurs në gjukatën e lartë për vendimin e dhënë nga apeli i gjukatës së posaçme. Metaj kërkon zbutjen e masës së sigurisë, arrest me burg që ula në fuqi nga apeli i GKK-s. Ish drejtuesi i komisariatit të Kurbinit u arrestua më 9 tetor të këtij viti gjatë operacionit Flak në Det, pasi ai dyshohet sipas pak se ka ndihmuar baronin e drogës Gzim Çela në aktivitetin kriminal të trafikut të drogës dhe moskapjes nga policia si person në kërkim. Gzim Çela u arrestua vetëm pak javë më parë në Kosovë dhe pritet ekstradimi i tij drejt Shqipërisë. Në prag të festës Krishtlindjes dhe vitit të ri, mijëra emigrantë kthehen atje, ndryshe nga një ditë më parë ku vërejtën radhë të gjata pritje në pikat kufitare me Greqinë, sot situata vijon të jetë më e qetë. Në doganën e Kapshticës edhe sot hyrjet janë të shumta, por po punohet me disa sportele duke shmangur kështu pritjet e gjata të udhëtarëve. Njëjta situatë vijon edhe në doganën e KKV-s. Përpunimi të dhënave të qytetarëve kryhet në një kohë më të shkurtër. Por ndryshe nga një vit më parë, festat e Krishtlindjes dhe vitit të ri kanë rikthyer më shumë emigrantët pranë familjeve të tyre.
Në portin e Vlorës dhe të Durrësit është shënuar një numër rekord i hyrjeve të qytetarëve dhe mjeteve këtë diel, ndërsa pritet që situata të jetë e tillë edhe në ditët në vijim. Besimtarët e Krishterë janë në pritje të natës së Krishtlindjeve përpara meshës. Së mesnatës në Kishën Katolike të Shëmpalit në kryeqytet, edhe Bashkia e Tiranës në këtë vigjilje të Krishtlindjes ka përgatitur një mjedis festiv me koncerte në sheshin Skënderbej. Në sheshin kryesor që nga ora 19:30 minuta që nis me orkestër simfonike, gjithashtu i bashkohet edhe kori i fëmijëve. I gjithë eventi është organizuar si udhëtim në kohë dhe stile muzikore. Është ndërtuar si rjedh e natyrshme materialesh, të cilat ngjizen me njëra tjetrën mbi bazën e tematikës së dashurisë, familjes dhe frymës pozitive të festës së Krishtlindjes. Por në vigjilje të festës së Krishtlindjes, sim zot Angelo Massafra, president i Konferencës i Peshkënore Shqiptare, ka përcjellë një mesazh për të gjithë besimtarët me rastin e kësaj feste. Kjo feste të dashur duhet të na kujtoj jo vetëm rëndësin e lindjes së Krishtit, dhe rëndësin e saj për historinë e njerëzimit, por duhet të na rikthej tek ai dhe të mesimet e ti. Ti zbukurojmë rrugët tona, ti bëjmë që ne ta tingëllojmë melodinë tipike të kësaj periudhë, por ta kthejmë këtë festë te Krishti. Të mos festojmë Krishtlindjen pa e festuar të festuarin. Të përgatisim një vend për të në shtëpitë tona, me ndërgjegjet tona, duke zbukuruar zemrat tona në përvojtërin e tyre, me përvojtërin e tyre që e din se duhet të mirëpresim një mik këtë rëndësishëm. Të përgatisim një vend në tryezet tona të mbushura plot në personin e të varfërve, që në këtë ditë të din të kenë një vakt të ngrohtë. Të përgatisim familjet që jetojnë në dimensionin e dashurisë, që kur të vi të gjej ngrohtësin e dashurisë familjare, të dashurisë vëllazërore. Ndërsa presidenti i vendit Bajram Begaj dhe ministri i Brendshëm Tauland Balla shkuan në shtëpinë të moshuarve në Fier për t'i uruar dhe përshëndetur në prag të festave të fundvitit. Ata premtuan mbështetje të vazhdueshme për këtë mosh. Ashtu si kurse e kishte premtuar 3 javë më parë, kur në këtë shtëpi të moshuar ishpati një incident, ministri i Brendshëm Tauland Balla shkoi sërish pran banorëve të saj në Fier. Së bashku me presidentin Bajram Begaj, organizuan një fest me të moshuarit në prag të festës së Krishtlindjes. E bajnë fjallën që u rikthyem një kohë shumë shpejt në shtëpi pas ati defektis. Dua ta falenderoj edhe në emrin tuaj, presidentin Begaj, që zgjodhi shtëpinë të moshuarve këtu në Fier. Na ka mbledhur këtu, është një tryezë si çdo donte ta shikonte në fakt e gjithë Shqipëria, jo vetëm për festa, po gjithmonë. Na ka bërë bashk mazhorancë, opozitë, pushtet vendor dhe në fakt ky është roli i presidentit të Republikës që edhe pse kemi ndasime njëri tjetrit, por presidenti i Republikës është institucioni që na bën bashk. Edhe një gëzuar gjithve, falënderit. Presidenti Begaj uroi festa të moshuarve dhe tha se këto festime i ka kthyer në traditë në këto institucione. Kjo nuk ishte përzgjedhje rastësore që erdha sot këtu në Fier, në shtëpinë juaj, në shtëpinë tonë. Jo për faktin e lajmit televizor që para ca kohësh pati një defekt elektrik, por sepse unë e kam bërë traditë që për çdo fillim festash fund viti, para Krishtlindjeve, kam shkuar në shtëpi të moshuarve, dje isha në Kavaj, sepse është qytetin ku unë jam rritur, dhe sot zgjodha të jem në Fier. Festat ndahen me njerëzit, dhe duke qenë bashkë, shprehim dëshirat tona për një vit të ri, më të mirë, më të begat, dhe çdo dëshire
tuajën të bëhet realitet. Ata biseduan me të moshuar që strehohen në këtë institucion. Shqipëria do të shtojë trupat në misionin paqëruajtës të KFOR në Kosovë dhe duke nisur nga viti ardhshëm, numri ushtarëve shqiptar do të shkojë nga në 140 nga 100 që është aktualisht. Sipas ambasadorit në Prishtinë, Petrit Malaj, KFOR duhet të jetë i pranishëm për të siguruar paqen dhe stabilitetin në të gjithë Kosovën pas rritjes së tensioneve me Serbinë. Shqipëria do të dërgojë edhe 40 trupa të tjerë shtesë në misionin paqëruajtës të KFOR-it vitin e ardhshëm, si pasojë rritjes së tensioneve përgjatë muajve të fundit mes Prishtinës dhe Beogradit zyrtar. Ambasadori i Shqipërisë në Kosovë, Petrit Malaj, deklaroi në një intervistë për Kosova Press se ky shtim i trupave vjen pasi vendi ynë beson se KFOR duhet të jetë i pranishëm për të siguruar paqen dhe stabilitetin në të gjithë Kosovën. Ne për shumë vitin tjetër do të sjellim rreth 40 forca. Por e kemi një numër të caktuar ushtarësh në fakt, kemi mbi 100 ushtarë, kemi qoftë në regjimentin e në PEJ apo edhe në komandën e KFOR-it, këtu ku kemi oficer të lartë. Unë kam bërë takim vetë edhe me komandën e KFOR-it. Ne Shqipëria gjithmonë i ka qëndruar mendimit që KFOR-i duhet të forcojë praninë e tij, KFOR-i duhet të pranishëm kudo në Kosovë, pikërisht për të realizuar misionin e tij që ka realizimin e sigurisë dhe të paqes për qytetarët të çfarëdo lloj etnie të jenë ata në Kosovë. Diplomati shqiptar ka komentuar edhe deklaratat e presidentes Vjosa Osmani, e cila ka thënë se Serbia po planifikon sulme të reja në Kosovë. Petrit Malaj u shpreh se rruga e duhur për uljen e tensioneve vjen vetëm nëpërmjet dialogut. Përderisa flet presidenti i Republikës së Kosovës, përderisa flasin struktura të tilla të një shteti i cili është i mirë organizuar, padyshim që ata kanë informacionin e duhur dhe i din shumë mirë këto gjëra. Unë nuk kam informacionin e duhur ndoshta për detaje, por di që rreziku mund të jetë permanent. Prandaj duhen hedhur disa hapa që gjërat të shkojnë dhe siç e tha dhe kryeministri jon para disa ditëve, që Serbia më pas të vendos gurët e duhur për ta normalizuar këtë marrëdhënie. Tensionet mes Kosovës dhe Serbisë përgjatë këtij viti me përplasje të forta në muajin maj dhe sulmin terrorist të Banskës më 24 shtator, ku mbeti i vrarë një polici kosovës, kanë alarmuar komunitetin ndërkombëtar që ka kërkuar nga Prishtina dhe Beogradi që të punojnë së bashku për të shtensionuar situatën dhe për të normalizuar marrëdhëniet mes dy vendeve. Moti me rreshje të dëndura të shiut gjatë javëve të fundit ka përmirësuar ndjeshëm situatën energjetike në vend. Uji në liçenin e Fjerzës ka arritur në 286 metra, duke u rritur me gati 11 metra në pak javë. Po ashtu edhe prurjet rezultojnë të jenë në nivele rekord. Moti i favorshëm me rreshje shiu intensive gjatë javëve të fundit ka rritur rezervën energjetike në vend. Niveli ujit në liçenin e Fjerzës rezulton se ka arritur në 286 metra mbi nivelin e detit, ose gati 11 metra më shumë nëse e krahasoj me disa javë më parë. Në kaskadën e Drinit, prurjet e dy lumenjve kryesor arritën në 370 metër kub ujë në sekond, duke arritur nivele rekord. Aktualisht, Fjerza nuk po prodhon energji si një mas për të shtuar rezervën energjetike, ndërkohë që nevojat e vendit me energji po plotësohen nga dy hidrocentralet e tjerë si ai i Komanit dhe Vau i Dejës. Për muajin dhjetor, korporata elektroenergjetike ka realizuar vetëm një procedurë për shitje energjie në 10 ditët e para. Kesh ka shitur 57.000 megavatore energji në një vlerë prej 5.6 milion eurosh. Nga të dhëna zyrtare të entit regulator të energjisë, rezulton se në 10 muaj prodhimi energjisë elektrike në vend ka arritur në 7.1 milion megavator, sasia energjisë e prodhuar në 10 muaj rezulton që të jetë më e madhe se ajo e prodhuar për gjatë gjithë vitit të kaluar, ku gjeneruan vetëm 7 milion kilovator. Korporata elektroenergjetike shqiptare ka prodhuar gjatë këti viti 61% të totalit të energjis, duke regjistruar 4.3 milion megavator, ndërkohë që prodhuesit e pavarur të energjis zun vetëm 13%. Por veç sasisë lartë të ujit, lumenjt Drini i Zi dhe Drini i Bardh kanë sjellë me vete dhe tonelata me mbetje nga Kosova dhe Maqedonia e Veriut. Një situatë e tillë përsëritet sa herë ka rreshje të dëndura.
Shtimi i prurjeve të lumenjve përveç ujit kanë sjell në kaskadën e Drinit edhe Mbeturina. Dy lumenjë kryesor, Drini Bar dhe Drini Zi, kanë sjell tonelata mbetjesh që kanë mbuluar për të disa të nherë sipërfaqen e liçenit. Këto mbetje ndikojnë negativisht, jo vetëm në imazh, por edhe si shkatërues i gjallësës, florës dhe faunës së pasur liçenore. Shpesh herë është tentuar për pastrimin e tij përmes projekteve të ndryshme, por asnjëherë nuk i është dhënë një zgjidhje përfundimtare. Mbetjet mbërrin në Kukës nga Kosova dhe Maqedonia e Veriut, pikërisht nga zonat që përshkohen nga Drini Bar dhe Drini Zi. Ky fenomen përsëritet çdo herë që ka rreshtje të dendura shiu dhe shtim të prurjeve në ujmledhësin më të madh në vend. Ndoci kryesor është Drini Bar, që buron nga Kosova dhe përshkon një zonë me popullsi rreth 400.000 banor, po ashtu edhe Drini Zi që buron nga liçeni Ohrit në Maqedoni, si dhe dëgzimet e lumenjve brenda territorit shqiptar së bashku me ujrat, sjellin me vete dhe sasi të mëdha mbeturinash. Jo të gjithë njerëzit përjetojnë emocione të bukura në këto ditë festash, një kategori që kryesisht ndihet e vetmuar, e pa përmbushur apo e pa sigurt. Për të nesërmen, mbeten larg gëzimit. Atmosfera që sjellin festat e fundvitit nuk përjetohet nga të gjithë njësoj. Vetmia apo të qenit i paplotësuar tek personat të caktuar shkakton ndjesi që psikologët i përcaktojnë si depresioni i festave. Si psikologe jam ndeshur me individë të cilët kanë kërkuar ndihmë, por kjo ndihmë do të thënë si rrjedhoi sepse janë ndjerë të vetmuar, nuk kanë pasur dikë me të cilët i kalojnë festat, nuk kanë pasur një familjar ose një familjar i tyre është larguar nga jeta ose i kanë pasur diku larg. Vjen nga shkaqe të ndryshme, pavarësisht se ti mund të kesh familjarët e tu afër, pavarësisht se mund ta kesh tavolinën e mbushur plot për plot. Ti je me familjarët e tu, por ajo atmosfera ose nuk është aq e ngrohtë, do të thënë saç mund të ketë në vitet e tjera dhe nuk të ofron atë komoditetin. Disa qytetarë të pyetur nga ABC News e pranojnë se kanë përjetuar një gjendje të tillë, duke mos u ndier të përmbushur dhe të realizuar. Megjithatë, thonë se përpiqen të fokusohen tek mirënjohja për gjërat që kanë. E kam ndier, dhe këtë vit e kam ndier disi, por që... E ke ndier në njërë vetmin? Po, edhe këtë e kam ndier, sigurisht, dhe sa do që kam i mbështetje si familja, po prap në këtër shoqëri që jetoj, prap e ndjej atë gjë, dhe nuk e kam atë si që është dhe fjesa e fjesës, që është diçka e gëzueshme, prap nuk e kam atë përmbushjen dhe gjithmonë jam nështruar asaj pjesës së vetmisë, që gjithkohës themi që vetmia është diçka që nuk ekziston, por në realitet vërtet ekziston. Besoj që deri diku po, sidomos kur flasim për aspektin e vendosjes qëllimeve ose planeve që janë bërë dhe kemi dështuar, është kjo pjesë, ose kur jo gjithë personat e afër janë aty. Ndonjëherë shkëndisja e qenurit bosh për shkakun, okay, ndjen pak e vetmuar tani, por që pastaj normalisht kur kujton pjesën e qenit mirënjohëse, pastaj për gjërat që ke tani momentalisht. Është këndisje edhe përmbushjes diku, ndonëse është e dyfisht si ndjesie. Për të moshuarit ka një tjetër arsye që fundviti i sjell ndjesi jo të mira, frika nga vdekja. Po është e qartë ajo. Sidomos në pleqve na rrutullohet lëmshi dhe na se ne kemi edhe një mosh tash, edhe çdo vit që iket, ne na duket një gjë shumë e dhimshme, për ne, për moshën tonë. Edhe duam që të rojmë sa më shumë, të kënaqemi me një patje me mbesa. Psikologja Kleona Nurçellari tregon disa mënyra se si mund të kuptojmë nëse personat që kemi afër mund të jenë duke përjetuar një situatë jo të mirë. Persona do me thënë janë persona shumë mund të mbyllen në vetvete, persona që ndoshta nuk do pranojnë që të bëhen pjesë e festave, që nuk pranojnë dhuratat, që festat ju duken si thjesht klishe. Psikologja tregon se si duhet të veprojmë me ta. Ndrojnë sa më shumë afër, do me thënë, në t'i japin t'i shprejnë dashuri, t'i japin dhurata, të mundojnë në një farë mënyre që t'i bëjnë pjesë të festave, të gëzimeve të tyre. Por baklavaja është ëmbëlsira më e prapur dhe tradicionale këtyre festave. Në shumë shtëpi shqiptare tashmë është bërë traditë që kjo ëmbëlsirë të jetë pjesë e menus së gatimeve. Shumë anvisa e përgatisin vetë, nërsa të tjera e porosisin në pasiqeri që tashmë e ofrojnë në shije dhe në lloje të ndryshme. Ndjekim nga... Baklavaja, ëmbëlsira tradicionale e krishtlindjes së ndërimit të viteve, nuk mungon asnjëherë në trujezat e familjeve shqiptare. Enkeleda prej vitesh përgatit baklava dhe na tregon dhe sekretin e saj. Prodhimin e baklavas ka 26 vjet që merren vetëm me prodhimin e baklavas.
ka punuar jashtë shtetit, në përvoj e madhe koqa, 22 vite, ka martur këtu, në Shqipëri, prodhojmë baklava. Sekreti baklavas që bën të shishme është gjithë shka, frutat e thata, pjekja, shërbeti, edhe në rap të parë dashuria që ke ti për t'i bërë këto. Përveç tradicionales, ajo përgatit edhe baklava me origjinë nga vendet të ndryshme. Momenti që e punojmë, pastaj e presim e bëjmë copa gishtëza të vogla. I vendosim në tepsi, piqen, shërbetose, kjo vjen nga Anatolia, vendet të arabe. Që baklavaja të jetë gati, kërkon të pak të 24 orë. Vitet e fundit tre dita kanë ndryshuar dhe anvistat shqiptare gjithnjë më shumë po preferojnë ta marrin ëmbëlsirën të gatshme. Ne ndodhemi në një prej pasticërive të kryeqytetit ku prej fillimit të muajit dhjetor kanë nisur puna voluminoze për prodhimin e baklavas. Në vend dy direkt fillojnë me stika, por nuk jelin më mbrapa dhe baklava me bajame, me lajthi, me keshjus, me pikan, me arrapikan. Kërkesat e qytetarve për baklava një të ndryshme, por mbizotëron ajo tradicionalja me arra. Normalja të ndodhi tek ne është që të nisi me datën 10 orë, po themi që starton atëre kur fillojnë dhe dekoret e para për vitin e ri, fillojnë dhe prodhimet e para. Në këtë vit, jo se janë më të shumë të aporosit, po janë më të shpëndara në baklava më të ndryshme. Vitet e fundit, shumë anvisa preferojnë të blejnë baklavan të gatshme, sidomos në qytete ku pasticërit janë të shumta. Të ta blejnë. Më e letë, më pak shpenzime, më pak kohë. Të gatshme. Gjithmonë e merë të gatshme? Gjithmonë së zdita bojë. Por ka gratë të tjera që vazhdojnë të ruajnë traditën e përgatitjes së baklavas në shtëpi. Që mos lodhësh, është më mirë ta blesh, po unë preferoj ta bëj vetë sepse bëj sipas kur i thon me çfarë duon. Sido që të jetë, baklavaja nuk mungon në tryezat shqiptare të festës së vitit të ri. Me këtë lajm kemi ardhur në fund të këtij edicioni informativ. Për më tepër informacion ju klikoni në adresën tonë zyrtare abcnews.al si dhe na dëgjoni në frekuencën e radios ABC 105 FM. Faleminderit që na ndoqët bashkë, miru pafshim.